Po flasim fillimisht për gjendjen përgjithsinë klinikën infektive. Sa pacientë janë dhe çush është gjendja? Ne sot në mëngjes kemi pas gjithsej 117 pacientë, nga që do të thotë kemi pas kapacitetet e plota të klinikës infektive, dhe ne në vazhdimësi po punojmë me kapacitetet plota të klinikës. Ky numër i pacientëve është në dinamik. Ne disa pacientë kemi liruar sot, pasi janë shëru, por ata më njëherë janë plotësu dhe realisht ne kemi kërkesa mjaftë të mëdha për spitalizim të pacientëve në klinikën tonë, rastet e cilët ne nuk mund të spitalizojmë. Tashmë veç jeni të informuar se janë hap edhe spitale tjera, klinika interne pra është në dispozicion dhe pranon pashtu pacientët e cilët janë të konfirmuar me COVID-19. Është klinika e pulmologjisë ku bëhet trajtimi i pacientëve të dyshuar derisa janë në pritje të rezultateve. Është mjekimi intenziv qendror ku spitalizohen pacientët e cilët kanë nevojë për respirator dhe eventualisht rastet edhe më të rënda për intubim. Dhe prej dje është e hapun edhe qendra e mjekësisë sportive, ku atje do të dërgohen pacientët të cilët kanë nevojë pashtu për mbështetje me oksigenoterapi. Sa shtretër të lirë janë aktualisht? Realisht, unë tash momentalisht nuk e di për këto 2-3 orë të fundit, por unë mendoj se nuk është asnjë shtret i lirë. Ose kemi pacientë të cilët veqen shtri tashma, ose pacientë të cilët presin mu transferu e qoftë prej klinikës e pulmonologjisë. Nëse bojmë krahasime me javën e kalume, a ka rritje të pacientëve cilët kanë kërku tretman mjekësor në infektiv? Realisht e kemi ndoshta një gjendje për afërsisht të njëjtë. Ne kemi pas, po them gjithë një për rastet në klinikën e infektive dhe javën e kalume, mjaft kërkesa për spitalizim. Dhe ne i kemi mbush gjithmonë, ka veshë mund mendoj 3 javë që punoj me kapacitetet plota, por gjithë një po thomë kë numër i kapaciteteve është në dinamik, pacientet në shohen, plotësohen, por ne po thëmë kemi kërkesa për plotësimin e nevojave tona veç prej 3 javësh, ndërsa edhe jave në fundit natyrisht që kërkesa kemi shumë presione prej pacientëve dhe natyrisht në rastet e tilla bojmë triazhimin e këtyre pacientëve, spitalizojmë rastet më të rënda. Në klinikë punon edhe ambulanca specialistike, ku apo në vërtet ambulanca e pranimit, ku ne rastet e cilët kanë mundësi për trajtim ambulantore, i trajtojmë edhe njërë ambulantore, rastet që janë më të rënda i spitalizojmë. Sa pacient me COVID-19 janë gjendje të rënda në infektiv? Ne pacientët këtu gjendja klinike edhe kjo pak është në dinamik, ne kryesisht në gjendje të rëndë zakonisht i kemi gjithmonë mbi 50% pacientëve, me qenë se ata në bas trajtimi disa kanë përmirësime klinike dhe kalojnë prej një gjendje të rëndë dhe një gjendje mesatarisht të rëndë, që kalojnë atë fazën kritike dhe janë në shërim e sipër, por kryesisht ne edhe sot mbi gjysmën e pacientëve i kemi në gjendje të rëndë, disa prej tyre vërtet 4 për tyne, mund të them se janë gjendje kritike, janë ventilim mekanik, kanë përkujdesje intenzive, ndërsa gjendja pacientëve tjerë vazhdojnë pra me qenë me gjithate e menagjushme. A jeni të furnizushëm me remdesivir, se e di që ka pas mungesë të këti barit? Ne remdesivira është një bare cilat deri me tani është sigurua të këtë pacientët tonë me rrugë private, por ne kemi premtime që shumë shpejt ajo dhe tjetë e sigurume edhe nga unë e Ministrisë e Shëndetësisë. Në anën tjetër, OBSH ka rekomandu që mësë përdurët kjo ilaq, a ka me vazhdu me o përdurë në infektiv? Ne e kemi shqyrtu këto edhe në kuadrën e kolegiumit e klinikës infektive, dhe na është njërë që para disa ditësh OBSH ja ka dalë me një rekomandim të tjo, kjo është vetëm rekomandim, jo vendim i prerë i OBSH-s, me gjithë në qëfar dhe varianti për mu është një vendim i vonumi i OBSH-s, po them se kjo, po thuj se në gjitha vendet e botës, remdesivira ka fillu të aplikohet me mujtë të tërë, dhe vendet
shumë të avancume dhe me mjekësi shumë të zhvillume, duke fillu dhe prej shteteve të bashkume, paraqesin me efektet e mira, dhe nëse mund të them, FDA, e cila është një agjencion shumë kredibil për protokollet dhe për aplikimin e banave, si të vetmin të barë e ka të futu në protokollin e trajtimit të pacienteve me COVID. Ky rekomandim i OBSHE-s, me gjithate, ne duhet të mbështetemi në përvojat tona, dhe me gjithate, për çdo barë, mjeku klinik është ai i cili në fund të fundit duhet me vendosë për dhonës apo mos dhonën e një barit të caktum. Kosova ende nuk ka apliku për vaksinën për COVID-19, e cila pritet të dalë në dhjetor ose edhe në fillim të vitit 2021. Cili është komenti juaj? A duhet Kosova të aplikoj për këtë vaksinë? Unë mendoj sikur se edhe gjitha vendet tjera, edhe ne duhet ta kemi vaksinën, e keni fjalën për vaksinën COVID? Po, vaksinën COVID. Dhe unë mendoj se edhe Kosova është ka ndërmer hapat e nevojshme që kjo vaksinë të jetë sa më shpejt në mesin tonë, dhe ardhja e vaksinës në mesin tonë, kështë me qenë lajmi më i mirë që mund ta ndëgjojmë, dhe gjaja më mirë që mund ta kemë në ballafaqimin me COVID-19, unë pres shumë që kjo vaksinë të ketë efektet e mira dhe të aplikohet sa më shpejt dhe sa më gjerë në mesin e popullatës tonë.